Ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, pasi publikoi pamje të Milan Radojçiç në veri të Kosovës, i cili u udhëhoqi sulmin në fshatin Banjsk, ditën e sotme kanë nxjerrë një video nga vila luksoze e terroristit në Ujman. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, ka thënë se sot është kryer bastisje në pronat e tij. Edhe nga pamjet që po shihen, dëshmohet se nuk bëhet fjalë për asnjë luftëtar lirie, por për një Pablo Escobar të rajonit. Nën maskën e mbrojtësit të qytetarëve, ai dhe bashkëpunëtorët e tij u bën multimilioner në kurriz të ligjit, shtetit dhe qytetarëve të tjerë, thot ndër të tjera Zveçla. Ky i fundit premton se sulmi terrorist me të cilin është ballafaquar policia e Kosovës në fshatin Banjsk të Zveçanit do të hetohet detajisht dhe deri në fund. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.